Një kapel që i përkiste Napoleon Bonapartit kur ai sundoi perandorin franceze në shekullin e 19, u shit për 1.9 milion euro në një ankant në Paris. Kapela e Zezë Kastorit vlerësoi fillimisht mes 600.000 dhe 800.000 eurosh. Personi që bleu kapelën nuk u shfaq publikisht, ndërsa historianët thonë se kapela ishte pjesë e markës së Napoleonit dhe mbajtja e saj anash e bënte atë të dallueshëm në betejë. Gjatë viteve ai zotëronte rreth 120 kapela të këtij modeli, por mendohet se kanë mbetur vetëm 20, shumë prej të cilave janë në koleksione private.